Policia shtetit ka reaguar duke shprehur shqetësimin dhe zhgënjimin e thellë nga gjykata e Elbasanit dhe ajo e krimeve të rënda që ditën e djeshme vendoset që të rrëzojnë ankuzën për Florent Çapjan dhe Suel Çerën për dy çështje të ndryshme. Policia deklaron se dy personat, Çapja që u lirua nga qelia dhe Çela që ishte në kërkim dhe u shpallën të pafajshëm, janë dy persona me rrezikshmëri të lartë në Elbasan dhe drejtues të dy grupeve kriminale, për të cilët grupi hetimor kishte prova të shumta që vërtetonin përfshirjen e tyre në veprimtari kriminale dhe që duhet të dënoheshin. Florent Çapja, për të cilin policia thotë se i shpëtojnë dëshkimit të drejtësisë me vendime arbitrare, akuzohej për atentatin kundër ish efektivit të policisë Fadil Mema në vitin 2005, por gjyqtari Tomor Kulloli vendosi që të pushonte çështjen. Edhe pse vendimi nuk është i formës së prerë, policia deklaron se tashmë Çapja me rrezikshmëri të lartë është i lirë, ndërsa për sa i përket rastit të Suel Çeles, që u hetua nga gjykata në mungesë dhe u shpalli pafajshëm, policia thotë se ka arritur që të shpëtojë duke korruptuar drejtsin. Vendimi për Çelën dhe pjesëtarët e tjerë të grupit u dha nga trupi gjyqësor me kryetar Saance Klodian Kurtishin, antar Fran Prendin dhe Sander Simonin. Por policinë provat ishin të pakundërshtueshme, se Çela në bashkëpunim me dy persona të tjerë tentoi të vrasë me anë të goditjes me makinë punojësin e policisë së shtetit, që u gjendën në makinën e tyre në ushtrim të detyrës. Vendimet e gjykatave u komentuan në Komisionin e Sigurisë edhe nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu. Vetëm gjatë vitit kaluar janë goditur një sër grupesh kriminale, të cilat kanë qenë në listën e grupeve kriminale të evidentuara nga taks forca e ligjit, por edhe nga policia e shtetit. Por duhet kuptojmë një gjë dhe ne kërkojmë mbështetjen edhe të Komisionit të Sigurisë, që policia në këtë luftë nuk mund të jetë e vetme. Rasti më konkret është rasti djeshëm, ku jeni njohur nga media, pavarësisht këmbgulljes punës palodhur të hetuesve dhe të agjent të oficerit policisë gjyqësore, të policisë shtetit, vendimet e gjykatës, besoj i keni njohur se çfarë treguesi ka dhënë. Unë nuk dua të bëj komente më në lidhje me këtë, por ne nuk mund të jemi të vetëm. Kështu që në qoftë se nuk do të kemi mbështetjen e gjykatave që të, sepse nuk po them të prokuroria është absolutisht partnerja kryesore jona dhe ka udhëhequr hetimin, na ka mbështetur, por me gjykatat absolutisht policia e shtetit po zhgënjehet nga dita në dytë. Gjatë fjalës së tij, Veliu tha se në rritje janë referimet për veprat penale, grupi strukturuar kriminal në 35 raste gjatë këtij viti, ka 20 të tilla vitin e kaluar. Veliu tha se deri më tani janë goditur 34 grupe kriminale, ndërsa lidhur me numrin e vrasjeve, Veliu tha se këtë vit janë evidentuar 49 vrasje nga 45 të ndodhura vitin e kaluar, 14 prej të cilave kanë ndodhur në familje dhe kanë shkaktuar 17 viktima.